Përshëndetje. Përshëndetje, unë jam Gjenti. Unë jam Arinela, do t'jemi së bashku në emisionin e 149 në Traçë. Në këtë emision do ndjekim kronika nga qyteti i Lushnjës, Durrësit, Tiranës, Ballçit, Shkodrës dhe Elbasanit. Dhe pa humbur kohë, vazhdojmë me kronikën e parë që na vjen nga qyteti i Lushnjës. E në fakt, kohët e fundit në Shqipëri kanë filluar të ndërtohen shumë ndërtesa të reja, si dhe po bën disa ndryshime në infrastrukturë, gjëra këto sigurisht pozitive. Të paktën këto ndryshime janë vënë në qytetet kryesore si Tirana dhe Durrësi. Por si është gjendja në Lushnjë, Marinela? Në fakt, në këtë këndvështrim e kam parë edhe reporterët tanë të Lushnjës se si ndërtohet dje dhe sot në qytetin e tyre. Dhe ti ndjekim këto ndërtime. Në këto 15 vjet tranzicion, qyteti ka pësuar një serë ndryshimesh. Sektori i ndërtimit qëndron në krye të këtyre ndryshimeve. Ndërtimet e këtyre viteve të bazuara apo jo në studime kanë ndikuar në përmirësimin e jetës së qytetarëve, por jo gjithmonë është marrë mendimi pjesës që nuk ka përfituar. Ndërtimet e reja në qytetin ton, a janë të bazuara në studime? Private, qytetarët që janë pjesë e këtyre ndryshimeve të brullshme, mendojnë se qyteti jonë po zgjerohet dita ditës. Cili është një Në shërbim apo jo të komunitetit, në shërbim të nevojave imediate të individit, çdo ndërtim duhet të bazohet në studime, që çdo gjë e re të rezistojë kohës. Gjendja mban mend festën tënde të abetares, shkronjën që ke pasur tek kapelja? Aha. Me sinqeritet, jo, megjithatë, po them shkronjën G, meqenëse shkronja e emrit tim. Në fakt, na vjen një atmosferë festive nga qyteti Elbasanit. Këta reporter na kanë sjell një material ku fëmijët e klasës së parë kanë festuar festën e abetares, por më gjerë dike materialin. Por e veçanta është sepse këto e kanë bërë diçka më madhështore në teatr. ABC, kështu mund të titullojë spektakli që u shfaq në teatrin Skampa në Elbasan. Në një nga kryeqytetarët tona kemi pasur punëve globale që shpërndan libra për fëmijët kryesisht të periferisë së qytetit. Por sot u ndalëm në bibliotekën e fëmijëve e cila mbret në zonës të shkollave nënvjeçare e gjithë qyteti e periferia. Tradicional ose klasik, marjes, dhënjes e librit, e zjedhim vetë dhe të anjëra është shumë e sjellshme me na, e gjejmë gjithmonë këtu sa herë që vinë dhe ne na pëlqen shumë. Zakonisht merrni libra me përmbajtje letrare apo edhe për kuriozitete, për zgjeruar njërit? Më shumë për të zgjeruar një rit me kuriozitete, gjëza, prallla, tregime, romane. Do një titull libri që mban mend? Po, Hirusha, Pocahontas, Bërbarda, e të tjera. Po ti për çfarë ke ardhur sot këtu? Unë këtu kam ardhur që të lexoj librin me gjëza. Vjen shpesh këtu në bibliotekë? Po, vi. Të sjellin prindrit? Vi dhe me dëshirën time, me gjyshin dhe me mamin. Mos u esit u gjallë interes fëmijëve për librin, por janë prindrit, ata që ushtojnë dashurin për të. Shpesh, ato i shoqërojnë fëmijët në këto mjedise. Leti lënë sot këta fëmijë me mendimin se ky interes për librin do t'u hapë dritaren e madhe të dijes në rrugën e jetës. Një nga rubrikat më interesante në emisionin ton ka qenë edhe rubrika dhe vazhdon të jetë, brënda dhe jashtë artës turistike. Në fakt, reporterët tanë të gjithë Shqipërisë na sjellin gjithmonë imazhe, pamje piktoreske, në treva turistike të cilat përfshihen ose jo në hartën turistike të Shqipërisë. Objekti të cilën ne do t'ju ofrojmë tani, e themi me krenari që është amfiteatri i qytetit të Durrësit, një nga vendet më të bukura dhe më antike të lashtësisë. Le të ndjekim pra se çfarë ka përgatitur kolegët tanë në Durrës. Durrësi, një qytet i lashtë i gdhendur në kujtesën historike të një vendi të një populli. Një qytet që me legjenda dhe historinë e tij, një gjurmë mitologjike dhe reale në për epoka. Një gjurmë e tillë me rëndësi të madhe historike është amfiteatri i Durrësit, i cili u ndërtua në fillim të shekullit të dytë të erës sonë dhe u zbulua në vitin 1966 në drejtimin e arkeologut Vangel Toçik. Amfiteatri i Durrësit ka dimensione të konsiderueshme dhe mund të krahasohet për nga madhësia në amfiteatrat e Pompejit, Sirakuzës, Polës dhe Nimes. Ai është përdorur kryesisht për ndeshje gladiatorësh, në raste të veçanta kur arena mbushej me ujë, bëheshin edhe betejë detare. Në llogaritjet e përafërta, amfiteatri ka një kapacitet 15.000 deri në 20.000 spektatorë, që në mënyrë indirekte bëhet dëshmitar i popullsisë së madhe të qytetit të Durrësit gjatë antikëtit.
Amfiteatri Durrësit ka një arkitekturë të veçantë. Një pjesë e shkallares është ndërtuar me sipërfaqen e kodrës, ndërsa pjesa tjetër në fushë. Galerit, ashtu si dhe shkallarja, përbën një element të rëndësishëm në ndërtimin dhe funksionimin amfiteatrit të Durrësit. Vende vënde në për galerit e shkallarit edhe sot dallohen plaka gurësh kuadratik të vendosura pranë njëra tjetrës në mënyrë të përsosur. Nisa nga këto plaka gurësh janë të kthendura edhe inicialet EY, si dhe të tjera në formë simbolë rom. Amfiteatri i Durrësit mbas shekullit të 5 pas Krishtit, kur ndeshjet e gladiatorëve u ndaluan me ligj, u kthye në Varrezë dhe në shkallaret e tij u ndërtuan disa kapela me afreske dhe mozaik, njëra prej të cilave e ruajtur në një gjendje pak a shumë të mirë. Në këtë kapel duke ngjurmë afreskesh, ndërsa në faqet anësore të mureve ka një mozaik me vlera të veçanta artistike dhe historike. Megjithëse mjaft i lashtë, ai vjen nga thellësia e shekujve me po të njëjtën bukuri që manit edhe sot turistë huaj e vendas. Siç e pam, amfiteatri i Durrësit në vlerë artistike, kulturore dhe historike përfshihet në hartën turistike të Shqipërisë. Ndërsa materiali që do t'i servim tani gjithashtu është një objekt me vlera të mëdha historike dhe kulturore, por që fatkeqësisht nuk përfshihet brenda artës turistike të Shqipërisë. Bëhet fjalë për Urën e Mesit, e cila ndodhet mbi lumin Kir. Ky material na vjen i përgatitur nga reporteret e Shkodrës. Jashtë dhe brenda hartës turistike. Gjithë e mbanë mund që para disa emisionesh patëm prezentuar një grup studentësh të gjimnazeve të Tiranës, të cilët kishin marrë iniciativën për të marrë me biznes. Në fakt, diçka e tillë ka ndodhur edhe me disa ndënës në qytetin e Ballçit, të cilët kanë ndërmarrë për një ditë një aktivitet i titulluar Biznesmen për një ditë. Për më tepër, se çfarë ka ndodhur, le të shohim me kronikën e cilë nga reporteret e Ballçit. Është bërë tre ditë tashmë për shkollën tonë formimi i kompanisë ekonomike të nxënësve. Këtë vit të dytë të kësaj risie në shkollën e mesme nxënësit formuan kompaninë e aktiviteteve artistike të quajtur Fotos 05. Në agjendën e tyre aktiviteti i radhës, ashtu sikurse një vit më parë ishte biznesmen për një ditë. Kanë qenë gjithmonë të domosdoshme. Këto ishin materialet e përgatitura për emisionin e sotshëm. Përpara të ndamun, si zakonisht kujtoj adresat tona, e cila është adresa e emailit shkruajtroc@eu.com, se adresa jonë thjesht për Radio Televizion Publik Shqiptar emisioni Troç. Ne do të shihemi sërish javën e ardhshme. Emisionin tonë 150 Troç. Mirupafshim.